Deputeti shitur! Deputeti shitur! Më në fund ju kapëm! Më në fund ju kapëm! Ja këtu. Pse i fshiheni popullit? Pse i fshiheni popullit? Pse i fshiheni popullit? Mos qesh fare. Pse i fshiheni popullit? Pse i fshiheni popullit? Pse i fshiheni popullit? Dje ku ishit? Dje ku ishit? Dje ku ishit? Parlament, nga dolët dje? Nga dolët, më fal. Nga dolët dje? Nga dolët dje? Nga dolët dje? Nga cila derë dolët? Nga dolën kolegët e tu? Nga dolën kolegët e tu? Nga dolën kolegët e tu? Nga dolën? Nga? Unë isha te Toptani, isha te dalja nga bulevardi, isha nga dalja e PD-s. Keni dalë nga çdo vrimë e mundshme. Ata që të shanë bën gabim. Po, shumë gabim bën, po. Shumë gabim. Po të tjerët të respektuan ty? Jo, fare, absolutisht jo. Minimumin e respektit. Kam patur respekt gjatë gjithë kohës, se po mos të kisha respekt, kolegut tënd Tërmet Peçi do ja kisha thyer vezën në kokë. Po mos të kisha respekt. Afro pak më që të më marrësh. Jo, po, ja, prandaj po e bëja. Po, po, patjetër. Ti ke gjithë të drejtën të kundërshtosh, protestosh, bësh çfarë të duash. Pa asnjë problem. Po. Po në momentin që ti qëllon me vezë, Po. Mbaj përgjegjësi ligjore. A ka përgjegjësi ligjore për të? Jo, një sekond, një sekond. A ka përgjegjësi ligjore? Po. Vëre veten. Po. Në vend të atij që ti qëllon me Po. vezë. Sikur ai ta Si marrë ishte vezën, diskutimi të lutem, me të lutem, me atë të lutem, deputetin? Të lutem. Po. Sikur ai njeriu, jo deputeti, ta marrë dhe ta kthej vezën mbrapsht. Po. E di për çfarë dënohet ai? Po. E para për dhunë gjinore. Po. E dyta për akt sulmi ndaj teje. Po. E treta që është akoma më e rëndësishme, për ngacmim seksual tha një shoku jot atje. A, jo, jo, Po, një tani sekond, pra, ngacmimi një sekond. seksual është tjetër Një gjë. sekond, Jo, shkojnë to tre gjëra, nuk, shkojnë po. tre gjëra tha ai shoku jot, jo unë. Cili shok? Një shoku Cili? jot dje që kishte mikrofon. Po, në dorë qa tha? atje. Tha eksaktësisht këtë që po të them. Mos unë. më ka ngacmuar Tani- ndonjë seksualisht, tani, e ke të shumë gjitha- gabim. Tani të Mos gjitha e këto që kanalizo bën ti- bisedën në atë tani, lloj të lutem, të mënyre. lutem, Jo. Tani të lutem. Jo. Të gjitha ato që bën Po, ti, po. ato që bën Po. ti, ti i quan legjitime. Po. Kurse të gjitha ato tjera që bëjnë Unë? ata ndaj teje, quhen krim. Dëgjoj, nuk më Quhen ke krime, dëgjuar, kupton? e ke shumë Jo, gabim. një sekond, Kam një sekond, patur një quhen diskutim krim. me policin Të dhe i lutem, kam thënë, quhen nëse krim. unë kam shkelur Nuk kam ligjin, dëgjuar ato mbaj që përgjegjësi nxjerr ti, ligjore. ato që nxjerr Çka ti kam atje. nxjerr? I ke Ato parë? që nxjerr ti atje. Pse na i shani kom, Ato pse na që i shani nxjerr ti atje. protestuesit me mesazhe? Si me mesazhe? Me mesazhe, pse na i shani protestuesit? mua? Po. Kush më Pse na i shan? shani? Kush më shan? Po turp të vi, Kush më turp shan? të vi, Shahet. turp të vi, Po pse të vi turp, turp? turp, Pse të një vi turp? deputet shan Si? protestuesit, Po ty- shan po ty s'të qytetarët, vjen turp ty unë që s'po më të shan shaj, mua? nuk po të Ti- shaj. Ti që më shan mua. Kur të shava, Ati qa të që thashë? vjen Në rrjetet sociale dhe shan. Qa të kam thënë? Po ja kjo që i the deputeti i shitur, i kujt jam shitur? Ua, Kujt jam shitur? ua, Kujt ua. jam shitur? Po ju nuk jeni një, Po kujt ju jam jeni të shitur? gjithë, Kujt ju jam jeni të shitur? gjithë, pa Kujt jam përjashtim, shitur? ju jeni të Kujt, gjithë. kujt, kujt? Do thras popullin, Ore, do ju këtu, sjellin këtu. faktet, Po mi do mos thras thuaj popullin, do ju Po sjellin ti duhet kesh faktet. fakte. Jepni Minimumi dorëheqjen, duhet kesh fakte. largoni nga kjo qeveri minimumi duhet kesh- kriminale. duhet kesh Largoni. fakte. Çfarë mendoni Po thua për protestën? kriminale. Çfarë Po thua mendoni për kriminale. protestën? E drejta jote, më E drejta çfarë duhet? ime. Vetëm mos shaj, mos Nuk fyej, kam shar, mos sulmo, nuk kam mos fyer, godit. nuk kam Mos shar, godit. nuk kam Katër fyer, gjëra. nuk kam I shar, bën nuk dot- kam I fyer. bën dot katër gjëra. Jo, Mos këtë me shaj, vezë nuk e bëj mos dot. fyej, mos sulmo. Të me vezë, Mos e sulmo mbajta, dhe mos godit. e mbajta Katër vetën një gjëra. moment, e Katër mbajta gjëra. vetën në një moment, nuk e mbaj Po mirë, po dot. mendo, Po. mendo se çfarë mund të bëjnë të tjerët. Qa mund të bëjnë Po të mendo tjerët? se- Qa është kjo? po Qa njëri do është thotë edhe kjo? ai, mund ta kthej Njëri- vezën po, mbrapsht. Ktheje, Ta pa kthej ktheje. vezën mbrapsht. Shumë i s'kishte Po do veza. ankohesh ti pastaj. Po patjetër Po ti që do do ankohesh ankohem, pastaj. patjetër që do Dhe e ankohem. fundit gjë që Por kam dhe me ai të ty. ankohet, Dhe e po, fundit gjë po. që kam me ty. Po. Ushqimi nuk Po. është për t'u hedhur. Ua, Ushqimi kur s'është flisni, për t'u fletni Po deputet patjetër. për ushqim, po i Po ke patjetër, njerëzit se pa vi- buk. se vin- I ke vi- njerëzit vi pa nga buk. zona, po ma I ke tregon njerëzit njëri. pa buk. Jo, ti pa buk Unë e je? para, pa Ti pa buk buk? jam, po. Pa buk je? Pa buk jam, po. Ku e gjen Pa gjithë buk këtë jam. zë që ke? Fuqi kam. Ke? Po Nga- kam. nga të vjen? Ja, Pa më buk? vjen nga motivimi Nga- për t'ju rrëzuar ju. Po. Ja, qeshni, qeshni. Qeshni, Shëndet gjithë qeshni. mia. I s'kap dorë. Shëndet gjithë Jo, mia. jo, jo, Shëndet gjithë absolutisht mia. jo. E kupton sa pa edukat Absolutisht je? jo. Jam E shumë e kupton sa pa pa edukat. edukat je? Kështu është i gjithë Je- populli. je- Kështu është i je gjithë një- populli je si një unë. e pa edukat që Kështu s'ka- është i gjithë s'ka populli si limite, unë. s'ka Kështu është i limite. gjithë populli Nuk si ka unë. Nuk limite. kam limite Po ta fare. përsëris edhe Nuk kam një herë. limite Je fare. komplet e pa Limitet edukat. janë aty ku nuk E të pa cënoj. edukat. As nuk po E të pa prek, edukat. as nuk po të godas, E pa as nuk po të edukat. E pa edukat. ofendoj. E Nuk pa jam edukat. fare pa edukat. Nuk jam Nuk fare kam pa më pa edukat. edukat se Nuk ty. jam fare. Po ta them edhe një herë Porositë tjetër. e mia si Po ta them edhe protestuese një herë janë. tjetër. E po ta them edhe një herë tjetër. Porositë edhe e një mia, herë tjetër. mos na Po, lema se shani s'marr porosi nga ty. protestuesit. Nuk marr Mos porosi na nga ty. shani Po po them edhe një herë protestuesit. tjetër. Mos Je na komplet- shani je komplet e pa protestuesit. edukat. Nuk më Sa intereson kohë që fare. sa kohë Nuk që më bën akte, intereson fare. që po të bëheshin ndaj teje, do shkoj Të me vrap. bëhen, do shumë shkoj mirë, me nxjerrë vrap, vezën më gjuaj. Do shkoj me vrap ti denoncohet. Po, S'kam ja, kulturën tënde. shikoje, ja. Është minimumi i Ja, gjës, nuk kam shikoje, kulturën tënde. Shikoje, ja. Kaq, Ja. kaq. Ja. Hajde. Deputeti i krimit, deputeti i krimit, deputeti i krimit. Mirupafshim. Kur të jepni dorëheqjen dhe kur të zhdukeni, i gjithë populli do jetë i lumtur. Po, po nuk jepet kështu me dorë. Po, Po s'jepet kështu me dorë. Po s'jepet kështu me dorë. Po s'jepet kështu me dorë. Po si e do ti, si, si e Dje do? pse u fshehët? Si e do? Dje pse u fshehët? Po mos mos Ça fillo mendimi të ke? bësh- mos Ça fillo- mendimi mos ke? fillo të bësh Ça mendimi pallagallë. ke për Ishe kolegët mirë e deri tu? tani, Ça mendimi ishe ke shumë për mirë, po, kolegët e përgjigje tu? një herë, Më fal. përgjigje një herë. Ça mendimi Ishe ke për mirë kolegët shumë e tu që u derisa fshehën Kishe skutave? mendjen tënde, tani që po e përsërit, tani e rënd. Ua, Tani ua, e ke mra kufite papagallë. pika, mra Si pika. të biri pika ty? Ambulancën shpejt. Aman, ja aman merrni pak Mos t'i biri ambulancën, se mos na rrëzohet. Aman, aman. Mirupafshim FLM. Ciao.